Ria dhe simi i shtetasve shqiptar të mbetur e shkufinve për shkak të COVID-19 ka vijuar edhe gjatë ditës së hënë. Një avion i Air Albania kalon pistën e Rinasit në orën 10 të paradites me 8 shtetas rezident në vendet e BE-s në bord për të ulur në Vjenë. Më pas rreth mesditës i njëjti avion ka kthyer në Tiranë 83 shqiptar të mbetur për më shumë se një muaj e gjysmë jashtë territorit të vendit. Të kthyer në Athenë nuk kanë qenë vetëm shtetas shqiptar që mbeten në Europë. Ky çift bashkëshortësh rrafen se vjen nga New Yorku. Kam dhënë 2 muaj. Në New York, Manhattan. Tani erdhëm, rezervuam biletën. E kishim me New Yorku deri në Vjenë. Deri në Frankfurt. Në Frankfurt. Nga Frankfurti në Vjenë. I kushtuan një çik edhe ndryshimi i biletës. Kjo ishte më e keqja që e ndryshuan biletën se ne kishim direkt me Vjenë, kishim të paguar deri këtu. Ashtu si dhe në fluturimet e tjera, pasagjerët ankohen për çmimet e larta dhe mos respektimin e distancës së sigurisë. Rreth 50 ditë. 50 ditë. 50 ditë. Ku ndenja? Në Austri, në Gratë. Sa e pagove ushtime? Mos e pyet, të kisha fut dhe 200 euro shkojën në Maldive. Po 400 euro. 400 euro me gjithë hotelin. Me gjithë hotelin, mashallah. Sa veta do jesh në dhomë në hotel? Vetëm. Në ditët në vijim pritet të zyrtarizohet dhe data e fluturimit që do të sjellë shqiptarët e mbetur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.